tregtari musliman e besnik ditën e kiametit do tjetë në të njëjtën gradë me profetët, me sidikinët që janë besimtarët e vërtet, dhe me shahidët, me martirët, ata që japin jetën në rrugt Allahut, subhanahu wa ta'ala. Dërsa për ata që janë tolerant e zemërgjër në tregti, është lutur i dërguar i Allahut, sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë, o Allah, mëshiroje, ose më sakt, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, Allahu e mëshiroft njeriu që është tolerant e zemërgjër kur shet e kur blen. Tregtari le të zgjidh çfarë doj për veten e tij. Nëse ai është i sinqert, atëherë i mjafton atij të krenohet me të qenurit pranë profetit sallallahu alaihi wasallam në ditën e kiametit. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na këshillon: O ju njerëz, friksojuni Allahut dhe kërkojeni riskun furnizimin dershmërisht. Dijeni se asnjëri nuk do të vdesë pa e marrë riskun e tij plotësisht. Edhe ka fshatën e fundit. Edhe nëse ajo i vonohet. O ju njerëz, kërkoheni riskun dershmërisht. Merreni atë që është lejuar dhe largohuni nga ajo që është ndaluar. Desha në vazhdim të korrigjoj dy koncepte të gabuara të cilat i gjem shpesh në jetën e përditshme. Mes muslimanëve bëhet fjalë. Ka njerëz të paditur që kufizojnë fenë vetëm në marrëdhëniet mes njeriu dhe Zotit të tij. Prandaj e sheh ndonjërin prej tyre që falet, agjiron, jep zekat nëse është i pasur, e tjera. Madje e pason edhe me vepra vullnetare. Por nga ana tjetër ai nuk i kushton as pak rëndësi sjelljes dhe moralit. Nuk i kushton as pak rëndësi marrëdhënieve me njerëzit, nuk i përmbush detyrime ndaj tyre. U bën shumë padrejtësi atyre. Këta njerëz profeti sallallahu alaihi wasallam i ka quajtur el muflisun, të falimentuar.